jeni pedagog dhe psikolog komunit të juve, mundë me dhonë një shkollë caktuar. Mrena DKA-së mundë me dhonë njërmë edhe bëgjet shtes, me i pagu ata me njërmë shtes për me ofru shërbime në shkolla tjera. Ajo çështje e kompanisë është vetëm në rast se ndodh që ju nuk keni në për komunët e juve, dhe më thonë, psikologë ose pedagog të mjaftushën që mundën me mbulu komplet komune. Nuk është tendenca janë me i centralizu. Pare do t'ju vinë, bugjetin, falin do t'ju vinë për kokë në zonë, se saksisht në e dim për sësën komunë, për 3-4 komponente që përmendën nga zëvendësimi sa merë se cila komunë. Në që se nuk përcaktuat nëj edhe nëj kriterë shtjes nga Ministria Financa. Procedurat, unë e kem kërku me në qeveria me në i letësu procedurat, po paka anti-Covid në mënësën të më dhënë procedura ma të përshpejtuarat. Bugjetit do t'ju vjen juve direkt, ju keni me vendosë, po nuk keni me mujtë me shpenzu për vija tjera bugjetore, për posa saj që ka është e përcaktuar. Nuk o tendenca janë me centralizu, nuk o tendenca janë me ofru kompanitë ndryshme që ofrojnë një shërbime edhe kësë keni nevoj, tendenca është mi ju përgjigjë nevoja të juve. Për këtë, po thëmë ju garantoj, edhe të kemi me kunë shumë transparent. Transparent du të me qeni edhe ju, edhe na. Së kemi kur farë tendenze tjetër, për pas me pregatit sa ma mirë fillimin e vitit të ri shkullor. As ka qenë, s'ka figuru për kundheq. As taf jam se ka ditë, vitit për para ku për kërkin se ka provu qeveria. Dhe më thëmë, kërë kjëtësisht e pa planifikumë dhe pa problem në predikumë. Që kjo është merit e juvja edhe ekipit me cilin ku punu. Ne kemi kërku prej Ministrisë Financave për shkak të gjendë dhe cilin jemi që konkurset mos më shpallë për arsysë është problematike, po ju i keni pas të një varë konkurses, i keni vlerësimin edhe me shku si pas një listë të cilin ju i keni pas për me punësu, ata në kanë thonë që është shumë problematike, me që thatë, unë i kanë thonë edhe informuar të shtesë edhe Ministrës Financave, edhe Kryeministrit, edhe besoj që edhe këtë punë të të zgjidhim sa më shpejt që të mundemi. Unë ju kërkoj mirë kuptim, kjo është një bugjet, po them, për sëri shtesë, që ju nuk i keni pas, as dikuj, as men nuk i ka shku. Po kërësuria ka orë ta shfrëdzeni këtë mundësi, diku rritët njërma, diku në zëvendësuar në rësimtarë, diku në është në epin lijen për me punësu nga lista rezervë, pra ndaj shfrëdzeni mundësi, në zonësat mës të mesin pa arsimtarë, po një kësisht edhe arsimtarë që dhe të punjuin dhe shfrëdjen, tërsa mës të zikon shëndetin e asë njërës pojtë. Se për këtë procedura prokurimit, me pakon anti-Covid, në satijun e lejuhet procedura të përshkurtuara. Edhe këtu së qarimin e të du jepim, ne nuk s'ka pa qartësi, unë s'po shëp pa qartësi, keni diqka shtes, pa qartësi, ndërruar dojtër i kushtris, nuk, këtu e në bëgjet shtes, ti ke pas planifiku me me mbëllu për një bëgjet e tjerë të ligjit pagave. Qka e ka merë tashli, e ka merë shtes, për në përbalu me situatën në cilën jemi. Nuk e ki pas farën të janë, nuk e ki përmen asë një herë, për na e kemi nëzirë, së poshë, me juve dhe me qëta njërës ju kemi përnu. Pra ndaj, që kjo është këthejbi i kësaj që është, në s'pëti pëse e për një problematikët të shka që ka ju vjen juve, shfrëdzënë. Unë shumisën e gjonave që kuptova, edhe ke qështja testimit, po mënej nuk është shumë relevante se mundet, nuk është tregus që t'asiguran ty që s'ki me pas infekcione, mirë është për hullion tim, është perfekt nëse bëhet. Mirë po, e kam një shqetësim që unë nuk e kuptova, besoj edhe drejtor tjerë nuk e kanë të qartë. Unë nuk e kam njetë me dalë për i këtë për e marë përgjigjen e devisa të kuptojnë, të është ta nuk po kuptoj krasimet e tjeret, si ka me qenë njëra e angazhimit të mësimdhënësve. Për deri sa me kontratë mbi vepër nuk më nuk guxojmë ligjërisht me angazhu, për deri sa numra nuk na janë shtu, numra të mësimdhënës apo pozitave në arsim. Si ka me qenë njëra angazhimit. Kjo metoda që mi angazhu me mbi norm, ju gjithë të dini që nuk funksionon. Për komunën e Prishtinës, paku ne kemë nështë të me thome 10 mësimdhënës që s'ka norm plot, nështë në komunat tjera ka mësimdhënës që nuk kanë nërën pëllot. Mirë po, efekti i mësimit me 20 orë, nëse ishtohen një mësimdhënës i 20 orë në vend të 20-ve, është zero. Nëse ishtohen, faktikisht me mbi norm nuk funksionon, nuk mundet me funksionu.
të infektohet një mësimdhënës, ti duhesh me angazhu tjetër me pas në listë rezervë. Orari është i njëjtë, në njëjtën kohë fillon mësimi. Si mundet një mësimdhënës në të njëjtën kohë në dy klasë më dhëmëse? Më thonë është ashtë të letë, kështu me thonë, po në shkollë nuk funksionat. Na do me fillu, e jo e të shtu, po e kemë qëllimi me planifiku mirë, edhe me pas gjitha të sigurta, e në këtë rast edhe mësimdhënës, sepse përgatitje teknike edhe janë bo, edhe ndërku me ndihmat e në donatorve nuk e besoj që kemi me mbetë këtë si punëna. Po çështja e mësimdhënësve mendoj që është problemi kryesor. Domethënë, a ka me pas pozita të reja në arsim që kanë mështu? Me kontratë vepër nuk ka. Unë e ligjërisht e pyeta komunën, më thanë vetëm ja mundësi është nëse angazhojmë kompani të caktuara dhe i funduan vetëm mësimdhënësve që shqipe, 20 matematikës, 5 të kësaj, 5 asaj. Ligjërisht e vetëm ja mënyrë, kështu më shtonë, se unë nuk jam zyrtare ligjore, as nuk jam juriste. Po vetëm ja mënyrë ligjore për me angazhu mësimdhënësve, kanë thonë që është kështu. Nëse është kështu, atë janë i duhet në përgatit një bolista, një përgatit procedura. Për ndryshme, me mësimdhënës aktiv që i kemi, nuk mund të me më marrë kërse. Mas të plonë, qa është në cikë? Kjo është projekt për këtë një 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 shkullorë që të pandemija. Qëllimi ti është që të sigurojnë të lecamë të marë dhe të ta mobilizojnë të gjithë faktore në drejtim të publikë të divizis në sukses në nërrojtë të nga kujtë që përse në rejtia dhe të kërësë. Objektiva ki pa shkojtë si pas në vejtëve e cimurë do të organizojnë të kërësimin në distancë online të tjerë, në shkollë të tjerë, si pas presme norme që i kemi në mëzusë. Parimi kërësorë që të përshqivja dhe ofrimi shërinë sa më cilësorë. Në master plan të cilë në kemi në dokumentja në koncept kërësorë që ta kemi qarë të të mësimi online të atim qarë krasën, të të mësimi në distancë të atim qarë krasën, si mi kombinuar të tjerë gjeni me vila janë gjithse i 15 masa për 4 komponente në master plan. Edhe ato masa për ne janë të realizuar planet e punës, edhe të janë të kostuara. Plani i punës është i rëndësishëm, sepse në bazë për një plani i punës është bërë dhe kostimi dhe dalja shpenzimeve për komunat si pas muajt dhe vitit. Te master plani për mbajtjet janë kryesisht ato që tani janë kryesisht planet për mbajtjet. Mirë po, aktivitetet e ndryshme janë bon të do të shohim në për mbajtjet. Shqipan. Të gjitha këtu të të bërë bashkë. Koncepti, të shemi të bërë. Koncepti të njësime, atimi, rendime, atimi, kërkullës, përgjitë, atësime, nësionë, sekundim, dhe organizime, dhe usurë, në kërkullim, në simin distancë, e tjera. Mande, të përgjitësja të njëve në kërkullim në parë shkullorë, të kasën për atë vore. Mande, të intervenime për në vore të fillë në nevojët të qanta. Mande, janë akt sigurimi të formës, i ta djeto, sigurimi të formës, që të gjithë një të këto, që ka në bërqësh me në gjumë në një, edhe për atë të sigur, edhe të një projekt e janë sigur për kërëve. Për një më sigurantës të qërë dhe përmër për të një më sigurantës. Si të për të platforma në simë në formajnë. Si të sigurur për një se teknologjikë për zhëtëmin në simë në formajnë. Si të sigurur për një se teknologjikë për zhëtëmin në simë në shkollë. Qa mundet të bërë shkolla? Mund tjetë shkolla që të borimore në rast të zhvillimit të mësimit në majtë. Mande i të puna praktike, si të mështë për shkolla profesionale, i kemi lënë për parësisë, se puna praktike gjatë masë që shkolle të kemi mëjtë, së kemi qenë për sukses që në sartë në tashë. Edhe të mundë masë apesë me të kërëtë në bërëtë në simit të në shkolla. Dhe të gjithë shka që kemi të kuare para pare, kemi në dosjet të dokumentet të cilat të bërshë të kemi partitur në dosjet të kjo do të ndihmoj ju në zbarkimit e masave të cilat të ka përkrav qeverina në të masave për antipodit.